Unë nuk nisem qorrazi, taftë në baftë, ku të dalin. Unë nisem sepse i besoj fjalës tane. Unë të besoj ty. Edhe çdo gjë që ti thu, i besoj. Kështu ban ky funksionari i mbretit. E ka djalin të smur, shkon te Krishti, dëshiron që ai të shkojë te shpia e tij zotnisë për me i shnosh djalin. E ndërsa Krishti thot, ju nuk besoni po s'pat vepra e sheja. E ai thot, e kam djalin shumë keq, vetëm ban diçka. Shko djali jot ta shnosh. Unë i besoj fjalës tande, e niset. Shkon. Hedhe rrjetën në anën tjetër, i thot Krishti Pjetrit. Në fjalën tande po i hedh rrjetat, i besoj fjalës tande. Unë kam ato dyshimet e mia, por i besoj fjalës tande. E di se ti nuk më rren, e di se ti nuk ma don të keqen, e di se ti o Zot nuk e don mjerimin tim, prandaj të besoj.